Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot po marr një çik kohë për veten time. Sot jemi 6 ditë pas lindjes, pra 6 ditë pas operacionit dhe ndihem sot është dita e parë që nuk po marr ilaç për dhimbjet dhe ndihem shumë mirë. Dhe kisha dëgjuar që zakonisht një javë, 2 javë, pjesa e vërtetë, unë edhe dje kam qenë shumë mirë në fakt, por tani po bëjmë edhe më mirë. Kështu që sot mora pak kohë për veten. Stefani dhe Kiani kanë shkuar në spital për një kontroll, siç ju kam thënë atëherë gjatë shtatzanis, që tek Kiani gjatë shtatzanis ishte parë që kishte një veshk pak më të zmadhuar se tjetra dhe sot është koha që të shkonin ta shikonin në spital, paçka se na kanë siguruar të gjithë njerëzit, doktorët, që nuk është asgjë serioze, plus që e ka të trashëguar nga Stefani. Sepse dhe Stefani ka lindur me një veshk të zmadhuar, kështu që të tëra gjërat negative i merr fëmia nga babi, pozitivet i merr nga mami. Duke qenë se Stefani me Kiani është atje, unë vendosa që të marr pak kohë për veten, edhe ku dëgjon të flas pak me ju gjatë gjithë kësaj shtatzanie. Ju e dini që ju kam mbajtur shumë të përfshirë dhe vërtet që më ka pëlqyer, sepse unë jam vetë këtu, jo, kemi shok, mos të themi që jam vetë, po keni parasysh në shtatzani ndihesha shumë e vetmuar, duke qenë se nuk kisha njeri për të dalë, për të bërë ato ecjet e mia, sepse njerëzit ishin në punë. Unë kam qenë e pa punë, le të themi, ndalim nga puna që në momentin që kam marrë vesh që jam shtatzën. Dhe prandaj jam ndjerë shumë e vetmuar që gjithmonë më mungonte njeri për të dalë për kafe, për të dalë për xhiro, në kohën që unë isha për shembull në shtëpi vet. Dhe fakti që kam qëndruar duke bërë video me ju, vërtet që ma ka bërë shumë herë më të thjesht, edhe do doja që pse jo këtë lidhje, këtë marrëdhënie me ju ta mbaj sidomos në YouTube. Mendoj që YouTube është një ndër rrjetet më të shëndetshme, sepse ndjekësit apo subscribesit janë vërtet njerëz që jetojnë me ne çdo ditë, në çdo video. Jeni rritur me mua që nga momenti që kam ardhur në Gjermani, kam gjetur punën, jam fejuar, jam martuar, kam humbur njerëz, kam fituar njerëz dhe së fundmi jam bërë mami. Kështu që për ndjekësit që më ndjekin nga fillimi, kemi gati 6 vite bashk, edhe dini pothuajse çdo hap të jetës time dhe e ndjej që jemi si një familje shumë e madhe. Kështu mora pak kohë sot për veten dhe doja që t'ju flisja pak për postpartum, por po bëjmë një gati që të ulem rehat, edhe pastaj dhe shpresoj që deri sa të mbaroj xhirimi i vlogut të jetë kthyer edhe Stefani me Kianin, të ham diçka dhe më mori malli. Kiani ka 2 orë gjysmë që ka ikur dhe më duket sikur ka një përjetësi që nuk po e shoh. Kështu që inshallah të mbarojnë punët dhe të kthehen sa më parë. Marrim nga ky çaj për nxitdhënie, që është me fenshel, ky melanis që janë shumë të mira, për shembull kur babyt i dhe barku dhe ka për shembull këto kolitkat dhe fryrjet e barkut. Dhe këto e pin jo vetëm për mua, por që qumshti, pra të ketë përmbajtje të këtyre përbërësve këtu. Dhe nga ana tjetër kam këtë tortën që ma ka sjell shoqja ime për djalin. Dhe marrim dhe një copë këtu, edhe jemi nona. Sa për që treguar pak çfarë kam veshur. Jam bërë sot një vajzë, e kam tërë këto ditë që rri vetëm me gjëra shumë shtëpie, gjëra të gjëra. Dhe sot thash që do marr pak kohë për veten që
edhe partneri të më shikoj tani që jam po bëhem më mirë edhe t'i jap dhe ati shpresa mirë, po ecja është akoma pak e vështirë, pak e ngadalt, por po bëjmë progrese. Atëherë do thoni ju, po shkori në krevat kur nuk e cën mirë se lodhesh, po mërzita vetëm shtrirë. Nuk jam njeri që kam tenjur ndonjëherë në jetën time kaq shumë ditë shtrirë, kaq shumë ditë pa bërë asgjë. Kështu që deri këtu në tavolinë edhe ti shërbej vetes time një çaj. Besoj që nuk është ndonjë mund shumë i madh. Atëherë, tema postpartum. Kisha lexuar shumë dhe isha shumë kurioze se si do reagoja unë. Sepse unë jam njeri shumë i ndjeshëm, qaj për gjërat më të vogla dhe kur i natosem apo kur ndjem e pak për televizor, e pak për të ndihmuar, për shembull në lidhje me djalin, e di që shpërthej në lot. Prandaj dhe për mua tema operacioni ishte pak triki, sepse doja që mbas lindjes të isha fit për t'i shërbyer djalit, për të qenë aty për të, për ditët e para që nuk janë të thjeshta. Gjë që nuk ndodhi dhe gjithë këtë pjesë që unë kisha merak i ka rënë Stefanit. Postpartum. Unë jam në ditën e 6 dhe nuk e di vjen më vonë, vjen më parë, ndoshta po flas shumë kohë, por kam dëgjuar që është në ditët e para të shtatzanisë dhe në javët e para. Me thënë të drejtën, unë nuk kam ndjerë deri tani absolutisht asnjë lloj gjëje. Është për mirë, është për keq, nuk e di. Por kjo është rëndësia e gjetjes besoj të partnerit të duhur. Stefani ma ka bërë kaq të thjesht këto ditë, domethënë, unë kam ndenjur vetëm në krevat duke u kujdesur për të marrë veten dhe thjesht për të ushqyer Kian. Çdo ushqim, çdo pije, çdo punë, çdo gjë, çdo ndërrim të djalit i ka ndërmarrë Stefani. Të gjitha, pa bërë as edhe fjalën më të vogël. Ka kurosur, ka larë, ka gatuar, ka shërbyer, ka ndruar djalin, më ka shtruar në krevat. Madje edhe ditët e para që ishte e pamundur për mua të vishja sikur edhe të mbathurat e mia, më ka veshur Stefan, më ka larë Stefan, më ka kreur Stefan, më ka tharë flokët. E nuk e di se si do mund t'ja kisha bërë pa të. Kështu që, mbase për mendimin tim postpartum, ka të bëjë edhe me ndihmën që merr ditët e para, përveç Stefanit. Kam pasur Sarën që më ka sjellë ushqim, më ka sjellë ëmbëlsira, kam pasur këtë shoqen time që më ka sjellë tortën, më kishte sjellë ushqim. Familjen ku unë kam qenë babysitter, që më kishte sjellë një supë të madhe me pulë që të marr veten pas operacionit. Dhe besoj që postpartumi lidhet me vetmin dhe kur nuk e ndim fare këto ditët e para. Plus, kur femra është shtatzën, mendoj, gjithë vëmendja është tek ty, tek vajza shtatzën. Pasi lind baby, çdo vizitor që vjen, domethënë supozohet, është i fokusuar pasaj te baby, të shikoj baby ose ai mirë dhe femra nuk ka më, si të thuash, atë vëmendjen që ka pasur gjatë shtatzanisë, plus hormonet që nga këtu lart bien këtu poshtë, dhe besoj që këtu fillon ai depresioni pas lindjes. Të gjithë njerëzit që kanë ardhur ose kanë qenë të mirë informuar me këtë pjesë, ose nuk e di, por më kanë dhënë një rëndësi shumë të madhe që okay, kam parë djalin, por mua si je, çfarë po ndjen, çfarë mund të bëjmë për ty, çfarë mund të cilin për të ngrënë, çfarë mund të pastrojmë këtu, të bëjmë rroba, të bëjmë lavatriçe, domethënë Sara nuk e di si do ja kisha bërë dhe patë. Katrin nuk e di, fantastike. Stefan është, nuk e di, forca ime, kështu që postpartumi deri tani nuk më ka ardhur dhe ndjem shumë mirë në atë fluskën time të dashurisë.
familjen time të vogël. Kiani nuk është i lodhshëm gjatë natës, zgjohet 2 herë se patjetër do të pi çdo 2 apo 3 orë. Mirë, po pastaj flet edhe 4 orë rresht, deri në mëngjes në orën 9 na lë të çlodhemi, kështu që jam vërtet shumë e lumtur. Që kjo periudha po kalon shumë mirë, që kam mbështetje më të madhe nga partneri dhe kështu, ky është mesazhi goca, zgjidhni partnerin e duhur që të kaloni bukur jetën, ta keni më të thjeshtë, mos keni të gjitha këto problemet që vijnë bashkë me lindjen, bashkë me krimin e familjes, ekonominë e të tjerë. Unë po shijoj këtë çajin dhe këtë tortën dhe pastaj do t'ju tregoj se çfarë kam bler. Një ide shumë e mirë dhe për dhurata se po vijnë Krishtlindjet, kështu që do t'ja tregoj sepse vërtet mendoj që ja vlen. Tani po shijoj një këtë dhe në orën 4, domethënë për një 40 minuta vjen edhe mamia. Djena ka mësuar shumë gjëra, si ta lajm djalin me nap, sepse akoma si ka rënë kërthisa, edhe nuk lejohet të bëj banjo. Si të lidhnim atë shallin për Stefanin, shallin që të mbaj djalin. Dhe çfarë na ka mësuar dhe na bëri një listë me farmacinë e vogël që duhet kemi në shtëpi për djalin, për shembull për dhimbjet e barkut, për fryrjet e barkut, për gjitha këto problematikat e vogla tek fëmijët që akoma sistemi tyre imunitar nuk është ndërtuar, sistemi tyre tretës stomaku është akoma në përpunim e sipër dhe nuk arrin ta përpunojnë aq shpejt qumshtin që ju vjen, sepse më përpara kanë ngrënë vetëm lëng amniotik, ngrënë ose pirë. Kështu që shumë e rëndësishme. Edhe mamia na tregoi të gjitha ato gjëra dhe sot po vjen sepse kontrollon çdo ditë plagën, kontrollon çdo ditë mua se a mitra është mbledhur siç duhet, djali ja peshon sa duhet, a ka marrë pesh, që janë indikator nëse unë kam qumësh mjaftueshëm apo jo. Edhe unë kam disa pyetje sot për pjesën e qumshtit për mamin, sepse më duket sikur nuk e ngop djalin, por nuk jam e sigurt. Prandaj ta peshojmë djalin, nëse ka shtuar në gram, jemi okay. Kështu. Ah ja, 50 Gramm mehr. Gut. Fast ihr Originalgewicht. Noch 100 Gramm. Nach 6 Tagen. Stefan dhe djali sa po u kthyen. Çdo gjë kishte shkuar shumë mirë. Ne kemi djalin të shëndetshëm si Luan dhe kishte shtuar 50 gram. Është bërë çun i rritur. Nuk më besohet që sot do ishte data kur do lindte djali dhe ai tani është 6 ditë. Vjeç, jo. Është 6 ditë. Si imra ime. Nuk ka ndjesi më të bukur. Nuk e di. Nuk e di pse asnjë nuk arrin dot ta shpjegoj se sa bukur është të bëhesh mami. Po gjithmonë na thonë që do ta kuptosh kur të jesh mami vet, do ta kuptosh kur të jesh mami vet. Po do ishte shumë bukur ta kuptonin para iden që njerëzit të kishin më shumë dëshirë për të bërë mami dhe prindër dhe të ishin më të motivuar. Shikoni sa i mirë që është. Ja, i bukur fare të vëtesh mami. U bëra dhe unë mami, mas u bëf njeri. Doja t'ju tregoja pak, sepse dje e përmenda në video po harrova, se çfarë kemi bler për farmacinë e vogël të djalit, na mungon edhe disa gjëra, por besoj që do jemi shumë okay. Atëherë për farmacinë e djalit patjetër që na duhet një termometër për të bërë banjën dhe një termometër për temperaturën, është një termometër kështu me maj, që fëmijëve ju futet në fakt në byt. Në vjen shumë keq, termometrin dhe temperaturën do ja masi Stefani, unë nuk mundem t'ja bëj djalit këtë gjë. Do na duhet një nga këto për qyrkat, që kur i bllokohen hundët t'ja thithësh, jo t'ja hash. Një asteçke vogël me fara prej shege, dhe këtë e ngroh edhe ja vendos tek barku kur e shikon, pra prindi e kupton që fëmia ka dhimbje barku, edhe kjo mban pak më gjatë dhe nuk nxehet aq shumë sa të për shembull kur merr këto shishet me këto jastëkët që i mbush me ujë të ngrohtë. Kështu që kjo këtu e fut në mikrovalë për 1 minutë,
edhe mban rreth 10 minuta ngrohtësinë. Iboflam, kjo është shumë e vështirë për ta gjetur, është për beba, për të vegjël, siç e shikoni, si tipi i ibuprofenit, për shembull për temperaturë dhe dhimbje të lehta, të mesme ose të forta, për shembull kur e kuptojnë që fëmia për shembull ka dhimbje barku apo ka dhimbje të tjera, kështu që është shumë pak, pra normalisht ibuprofeni për të rritur është 400 mg, kjo këtu është 40, 400 deri në 600, kjo këtu është 40, kështu që tregon edhe se si ta përdorësh. 1 deri në 3 vjeç, 2.5 ml, 3 deri në 3 herë në ditë. Domethënë, nëse këto 10 deri në 15 kg, kështu që nuk e di se si është për beba, por Hebamja, mamia, na e sugjeroi dhe e morëm dhe kur të jemi në momentin që mund të na duhet, do ta pyesim se si ta dozojmë. Lefax. Ky këtu është një medikament që është shumë natyral. Ja vendos tek çuçi. Pak gel edhe ndihmon për shembull në është barku i fryrë, që e ke shumë të fryrë, që ke shumë gazra dhe fëmijët zakonisht e kanë shumë këtë derisa stomakut ju mësohet me jetën e re. Dhe kjo këtu janë disa cepshin, disa nga këto hapje të gjata që futet tek të pasmet e bebit. Dhe është për shembull kur nuk del dot jashtë, që shikoni që fëmia ka kapslëk. Janë shumë natyrale. Kanë vetëm këtë kymël, që nuk e di çfarë është në shqip, është një si tip erze, që bën të mundur për shembull që fëmijën ta ndihmojë një çik. Nuk është se bën mrekullira, pra i futet këtë edhe fëmia do bëj direkt kakën ose do të çlirohet, por kjo e ndihmon. Është e njëjta përbërës si tek çaj, për shembull çaji që është për mamat që japin gjy, që ka këto erzat me kymël, temin, erzat e tjera që ndihmojnë pra në rregullimin e florës së barkut të bebit, edhe që mos ketë kapsliqe. Kështu këto ishin gjërat që na deshën për farmacinë e bebit, dhe në fakt një nga këto hapjet për tek byça ja kemi vendosur sot djalit, sepse ka 3 ditë që nuk ka bërë asnjë gjë dhe ka pirë shumë qumësh dhe ne e shikojmë që nuk është i qetë. Shpresojmë që ta ndihmoj, tani po fle. U zgjua. Zgjua djali, i ka dhe unë. Jo, nuk u zgjua. Bëri njërë kështu. Kështu, gjëja tjetër që kam bler është një Nintendo Switch. Morëm Nintendo sepse tani jemi 15 ditë në shtëpi edhe mund të luajmë lojra të thjeshta si Super Mario me njëri tjetrin, kështu që le ta shpaketojmë, ta instalojmë edhe t'ja tregojmë pak a shumë. Nintendo kushtoi 450 euro, po bashkë me lojën brenda shkoi 520 e gjitha në total, por është një lojë tamam familjare, edhe kur të rritet djali mund të luajë me këto Mario, me këto garat, që është diçka shumë e lezetshme. Le ta shpaketojmë Nintendon dhe ta shikojmë se si do duket. Shikoni te mackat, po instalojnë Nintendo bashkë me Stefanin. Janë ndihmë shumë e madhe. Thonë ku ta fusi kapullin. Pra kjo është çfarë quhet tableti, ekrani Nintendos, që mund të luhet separat nga televizori. Pra, kur unë dua të shikoj diçka në televizor, Stefan mund të luaj këtu. Po këtu janë vetëm lojrat, nuk është se shikoj televizor ose internet ose YouTube ose diçka. Është vetëm për lojën. Në fakt nuk e di. Okej, nuk e dim, jemi të rinj. Po ajo çfarë janë ato të tjerat atje? Çfarë janë ato pjesa tjetër? Çfarë janë ato? Controller. Sepse kjo dhe kjo është një controller. Mund të luhet të dyja. Okej. Okej, po vetëm me 2 persona luhet kjo loja? Shumë, po. Është shumë, jo, 4. Mund të blesh komande të tjera?
Kanë manur zokafën? Mhm. Okay. Deri 4. Deri në 4. Por kur është pak e vogël, për mua, për shembull, Okej, mund të... Okej, e kuptova, shumë mirë. Dhe ne kemi bler dhe lojën, apo jo? Çfarë loje kemi bler? Mario Kart Mario Kart, okej. dhe Donkey Kong. Po Mario Kart është brenda te Nintendo? Ku është? Mario Kart është një E përfshirë? për download. Okej, e kuptova. Ta gëzosh, e ta gëzoj edhe Kianin kur të rritet, që të luaj me babin. Të luaj me babin. Një dhuratë shumë cool. Shumë nice. Se mos vetëm për ty dhe unë luaj. Haha. Ti mund të luash. Po pra, është dhuratë për të dy. Po. Apo jo, Luk? Emra. Ky është emri i internetit tonë. Ne jemi të mrekullueshëm. Jemi apo jo? Jemi. Me Dino. Kuriozate. Dhe për ta përfunduar videon, sot është ditë tjetër, nga ajo që fillova në fillim, video tani mund të jenë kështu që i lënë në mes, sepse qanë djali, duhet iki, edhe pastaj kujtohem pas 2 ditësh, rëndësi ka që ti përfundojmë. Dhe doja t'ju tregoja disa dhurata të personalizuara që kam porositur për djalin, për dhomën e djalit një, edhe për bufen ton, tani që u bëm një familje, për veten time dhe për Stefanin një dhuratë, edhe doja që para se ta mbyllja videon t'ja tregoja. Kjo dhurata këtu është për dhomën e Kianit. Lexon Kian Airik dhe këtu lexon gëzimi jon i parë. Është me kabull edhe me dritë dhe mund ta ndezësh dhe ta fikësh me këtë komandon këtu. Shumë e bukur dhe unë e kam vendosur te krevati, kështu që mendoj që është një detaj që i mungon të dhomës së Kianit, edhe porosita tek Endi, the master of the details, do t'ja u le këtu Instagramin e saj, sepse bën një punë fantastike dhe sidomos juve që për shembull keni një person që doni t'i bëni një dhuratë personalizuar, një martesë, një fejes, një datëlindje, një lindje fëmijësh, mund të shkoni edhe ta porosisni, sepse është vërtet shumë e bukur. Kjo është dhurata e parë, po ju tregoj edhe tjetrën. Edhe kjo është dhurata e birit, ja kemi vendosur këtu në krevati. Krevati nuk e kemi përdorur për momentin, prandaj është pak e çrregulluar me të gjitha këto rrobat. Mirë, po më pëlqen shumë. E mbase do vendosim një mbajtse aty te muri, se këtu kam hall se më bie, gjithsesi deri tani është shumë okay. Edhe është shumë e personalizuar, e bukur dhe lexon gëzimi jon i parë. Se djarin i ta lexoni atë. Dhurata tjetër që e kam bërë për mua dhe për Stefanin dhe për familjen tonë është kjo mbajtja këtu e drurit dhe këtu kemi foton e mamit, babit dhe djalit. Nuk është se kemi një foto të tillë, po do me thënë familje. Dhe gjithë ngjyrat na përshtaten shumë mirë me dhomën e ndenjes dhe këtu lexon familja, aty ku dashuria nuk përfundon kur. Edhe unë jam shumë e lumtur që tani ne ishim një familje me Stefanin, patjetër, kishim mackat tona, ishim një familje e vogël. Por djali na e ka superbolizuar, na ka hiperbolizuar gjithë këtë termin familje, na e ka bërë të plot. Tani ndihet vërtet në kuptimin e parë si një familje, ne jemi prindrit që kujdesemi për bebin e vogël, edhe jo postpartum që nuk kam, por jam kaq e lumtur pse nuk kemi bërë më parë një fëmijë. Gjithsesi, më mirë vonë se sa kurrë, të gjithë juve që e keni në mëdyshe siç e kishim ne në mëdyshe, do jemi prindër të mirë, do ja dalim dot. Ka vetëm një mënyrë për ta zbuluar
dhe mos e lini veten tuaj me pikpyetjen çfarë do të ishte nëse do të kisha bërë një fëmijë. Duhet patjetër ta bëni se nuk ka dashuri më të madhe. Ne kemi vetëm tani dita e sotme vetëm 8 ditë me Kianin, por bashkë me djalin lindi edhe një version i ri në të dyve, një Wendy e re me një upgrade prej mami, edhe një Stefan i ri, po ashtu me një upgrade tjetër prej babi, më të ndjeshëm, më të kujdesshëm. Kështu që jam shumë e lumtur që arritëm në këtë ditë edhe që po shijojmë në këtë mënyrë. Do të tregoj edhe këtë setin e pijamave që kam marrë tek Shein. Ky është trupi im deri tani. Shikoni, ka ngelur shumë pak bark, por akoma eci me shumë avash sepse plaga nuk është mbyllur, është pak e entur derisa të mbyllet dhe organet po kthehen të gjithë avash në vend dhe më dhem pjesa e barkut. Kështu që pas 8 ditësh postpartum të shikojmë se kur do jem e aftë ta lësh shtëpinë e të dal për një xhiro, por po marr kohën time, mos ta teproj, të shërohem edhe të jem pastaj 100% vetja ime për djalin tim dhe për burrin tim. Ciao, shihemi në videon tjetër.